Ministri i Mbrojtjes së Kosovës Ejup Maqedonci është duke qëndruar në një vizitë zyrtare në Turqi. Ministria e Mbrojtjes njofton se ministri ka realizuar disa takime të rëndësishme atje. Gjatë vizitës zyrtare në Turqi, zhvilloi disa takime me drejtuesit e Agjencisë së Industrisë së Mbrojtjes së Republikës së Turqisë, si dhe me prodhues të sistemeve ushtarake, me disa prej të cilëve janë prodhuar sisteme të armatimit dhe pajisje të ndryshme ushtarake. Në këto takime, ai u njoh dhe u informua me inovacionet e fundit të në fushën e industrisë mbrojtjes dhe të mbrojtjes së hapësirës ajrore, thuhet në njoftimin e bërë nga Ministria e Mbrojtjes. Tutje bëhet e ditur se ministri theksoi se prodhuesit e sistemeve të armatimeve nga Turqia kanë qenë dhe do të jenë ndër adresat shtetërore më të shpeshta të blerjeve të armatimit nga Republika e Kosovës, sepse Kosova dhe Turqia janë aliat dhe partner strategjik për mbrojtjen e sigurinë dhe përqendrueshmëri e paqe. Para disa ditësh, ministri i Ejup Maqedonci ka thënë se kanë mbajtur premtimin e bërë për fuqizim të ushtrisë së Kosovës. Maqedonci ka pohuar se që nga fillimi i mandatit kanë investuar mbi 260 milion euro në blerjen e sistemeve më moderne të armatimit. Premtuan fuqizim të ushtrisë. E realizuam që nga fillimi këtij mandati deri më tani, investuam mbi 260 milion euro në blerjen e sistemeve më moderne të armatimit, tha ai.